Mirë, jemi rikthyer përsëri në studio. Do të flasim për një tematikë e cila mua më prek sa herë mendoj, por jo pa qëllim e fillova me mbusjeshje sepse nuk dua të qaj, nuk dua të prekem. Dje ne kemi bërë një in memoriam të shkurtër për artisten multidimensionale që 6 muaj më përpara në 23 nëntor fatkeqësisht u nda nga jeta, bëhet fjalë për Huajda El Sayed. Un kam kënaqësi që në studio të kem një prej miqve të saj më të ngushtë dhe në Skype një tjetër mik të saj të ngushtë, të cilët ndryshe nga mua e kanë njohur shumë herët aktivitetin e saj artistik, por jo vetëm. Xhimi Lazri, përkthyes, muzikant, mirëmëngjes, mirëseerdhe. Faleminderit. Elina, përshëndetje. Ne jemi njohur të dy nga Huajda. A nga Huajda jemi njohur. Po, jemi njohur nga Huajda. Dhe pastaj në aktivitete të tjera të përbashkëta. Si dhe shumë njerëz të tjerë që. Si dhe shumë njerëz të tjerë. Ndërkohë në Skype na bashkohet aktivisti Altin Azizaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Altin, faleminderit që je bashkuar. Nuk e di, dëgjojmë me pak. Dëgjojmë, na dëgjon mirë Altin? Unë do të dëgjoj shumë mirë në fakt. Tani dhe unë ju dëgjoj shumë mirë. Duhet ta filloj nga ju. Dje ka qenë fatkeqësisht 6 mujor ndarjes nga jeta të mikeshës tonë të përbashkët, mikeshës së shumë shqiptarëve. Të gjithë janë përlotur kur kanë marrë vesh lajmin e ndarjes saj nga jeta. Si e kujton takimin tënd të parë me Huajdën, nëse mundesh ta kujtosh? U shikosh, është shumë i hershëm, do të thënë, edhe është. Jo pa qëllim të vërtetë. Po pra, është moshën e fëmijërisë dhe kemi qenë ke parasysh sikur e fëmijë që shkëmben me prindrit për dore. Po. Unë kam pas jetuar për një farë periudhë dhe kam jetuar tek shtëpia e një këshuri tim, bon Tiranë. Është histori e gjatë, nuk do të tregoj historinë time, se është për Huajdën. Kështu që shkëmbeshim si fëmia, ka qenë me nën në gjyshin e saj, gjithmonë për dore. Dhe kështu kemi folur, më thënë, sepse ishin të njëjtës lagje në atë kohë paktën. Më pas ka qenë, më duket, në periudhën e gjimnazit. Më thënë, ka qenë fundi i vonë i gjimnazit. Dhe kemi pasur miqësi të përbashkëta dhe ky është, le të themi, ai rikthimi ose rifillimi i miqësisë me Huajdën, se dhe unë kam pasur disa shkëputje edhe nga Shqipëria edhe nga Tirana. E kuptoj, sikurse dhe ajo në fakt një periudhë kohë u zhvendos në Francë, ku zhvilloi aktivitetin e saj si balerin, si një imazh shumë i mirë reklamues në Xhimi e mban mend besoj në një pjesë të mirë të metrove të Francës, ishte vetëm imazhi Huajdës. Po, po ka kërcyer edhe në ekipin e France 2, më duket në... Po, dhe për Lara Fabian ka, po, in Bokalupo, po staj një Itali. Ka qenë e integruar në spektaklin francez, të atyre viteve. Po me ty, si ka qenë takimi, Xhimi, sepse unë jam... Duat bëj shumë pyetje njerësh për të kuptuar shumë gjëra dhe për shikusit që ndoshta unë i di. Me Huajdën, jemi njërë më vonë, në më këtë qenë rrët viteve 2000, unë isha këtyr nga Italia, edhe ishim një grupi madhe, nuk mund të mbaj mënd një herë të parë konkretisht, por Huajda ishe nga talë njerëzish që ti nuk e di kur, në qo se kishe njohër para 10 vjetës, nuk kishe njohër që nga lindja, që nga familia. Kishte këtë impact, Huajda, këtë qasje me njerëzit kur i njihte. Unë lajmin e ndarjes nga jeta nga Huajda, si kurse dhe shumë të tjere, mësova në përmjet njoftimit të në Facebook. Si ka qënë për ty ai moment? I 23 nëntorit, 22-23 nëntorit. Shko, e ka qënë një moment që ishte i prishëm, ishte... Ja ku jeni bashkë duke kënduar? Po, ja kemi kënduar shumë herë. Po këm duke ka qënë një prej fotove të asaj mërëmi që unë kam zirë atë ditë, biles nuk dija qëfar do në zirë. Ishte qasti pritej, dita pritej, por kur njeri ju jeton me ashtë... Me shpresën. Me atë shpresën që nuk i dijet në base Zoti do bëj një mrekulli. Lajme dinin gjithmonë gjdo ditë, gjdo 2-3 ditë ishin edhe më të zeza, më ogur zeza. Xhimi, ti ke qenë një nga ata miqt, nuk e di për Altinin, që e keni ditur sëmundjen e Huajdës, ndryshe nga shumë të tjerë të cilët nuk e dinin, ndoshta shumë pak veta arritën të kuptonin kur ajo preu kaqurelat e saj të famshme. Këtu është një tjetër moment nga kërcimi saj në vitin 1992, kanë marrë çmimin e parë 12 vallëzime pa një të shtunë, mos gaboj është kjo këtu. Emri balerinit nuk dua të gaboj, nuk më vjen ndërmend. Ajo atje, ajo e holla atje është Huajda. Juve e dinit, po thoshim. Unë e dija, do më dhe kemi qenë një grup njerëzish, ingusht shumë. Shumë ingusht. Dhe disa e dinin sepse kishin
si të mund ishin të akredituar për ta ditur disa të tjerë, e mernin veshu si në mënyrë gjysëm zyrtare, si që ja po ta them, por mos e... mos e bëj për fjalë. Mos e bëj për fjalë. Dhe situashtet e gjithë, dinim diçka, e mbanim për vete, pa komunikonim me njëri tjetrin, sepse këshu kishe vendosur Hueda. Nën ajo deshi edhe të largoj nga kjo jetë të ndaj, nga gjitha ta njerës kje deshen aqë shumë, për cilët e ishte aqë shtrejnë, për të mos u shkaktuar as edhe një dhimbje, as edhe një vuajtje të vogël, as edhe një lot. Duket sikur zgjodhe mënyrën më të mirë të mundshme për t'i bërë gjërat dhe për t'i çuar në vendin e vet. Altin, po të lutem. Ishte një mësim i madh digniteti. Po. Që Hueda na la të gjithëve ne, jo vetëm miqve, por edhe një rreth i më të gjerë. Si e ke përjetuar atë momentin e shokut, Altin, çfarë ke menduar më së pari? Cili ka qenë mendimi i parë që të ka ardhur ndër mend kur e ke mësuar? Që ka qenë një moment, do thosha, sa mund të themi shokuar, aq edhe i keq ardhur, në sensin që Gjimi e thamë fakt shumë bukur që Hueda zgjodhi vetë, dhe më thënë që të largosh në njërë, ne themi në lidhe gjithë nga një peng të vogël, po jo peng të madhë, më thënë ajo zgjodhi vetë gjithë gjënë. Ajo ka ndarë, më thënë, këto mesajët e saj kanë qenë gjithmonë kështë do i thosha enigmatike, më thënë, unë e dhja që ishte në spital, e dhja që ishte smurë, me gjitha të dhe gjithmon Hueda thoshte motra se a përdojrë të për vetën e vetë, më thënë. Gjithmon thoshte që mos kim lakë dhe thot motra herës tjetër, më thënë se si jam ose gjitha këtë gjëra. Dhe pasaj unë hy pak të kata njërës që nuk do ati bezis njërës në datët të zjedhin e tyra. Më thënë, për te gjdo gjëje që mund të mendoja nuk e kam pyetur asë dhe njëherë. Asë qëfarë së mund një kishte, asë edhe një gjithë, sepse e ke pasu që është një drejt e vetë personit, zgjedhjes kaj në fundë ditës, që të mbaj qofte se kredo se të mos e ndaj ati gjumë mua, dhe nuk kam asë një hatër mbetje në këtë sens, për kundra zi e shikoj si një shkall të madhe të respektit ndaj nevë shokve, miqve, kolegve, më thënë që ajo vërtet nuk do në të nalinda atë, të thosha, merakun e madhë, në fënë që, a, po them, jam duke vdekur, jam këtë, ose jo kam të. Në arat tjetër, kushdoj që një të Hueden, më fënë, e thash në njohë që në fëmiri, e kupton të shumë një që gjdo hap që bënte, pak të në 2-3 vitet e fundit, ishin disa hapa që tregohë për bëj gati për të larguar nga kjo botë. Këshu që më thënë, them që mesajet, kush do të të lexon dhe i ka patur aty. Ajo që unë shikoj sot pak në sjaltim, është që jemi një grup shumë i ngusht, njerëzi shumë i vogël në base, që vërtet në bëhet, më dhe në kujdesemi, merakosemi, po edhe në bëhet vonë, kërë thonë për njerëzit e mirë të këti qytetit, të këti vëndi, po nga tjetë unë shikoj një munges vëmëndje totale nga gjdo instancë, më thënë, Hueda nuk ishe një person rastësor në Shqipëri, nuk ishe një person kalimtar, më thënë, ajo ka lënë një impakt jashtë zakonshëm, në thjeshtë në njerëzit që e kemi njohur dhe pozitivit e disa ishte ngjitur, dhe thosha, por për te kësa, është pa diskutim, më thënë, një person, një karierë tjashtë zakonshme, dhe një talent i arzakonshme, si balerin e arzakonshme, prezentuse, ka dhe lajme, pa diskutin dhe shkrimtare, i ka provuar të zhanret e artit, dhe thosha, të shprejes, dhe nga tjetër unë qikoj për shumë që institucionet, dhe kur themi institucionet, një thjesht ato shtetërora, se ka një institucionet private që merë me mbështetin e artit, i japin vërtet shumë pak për mos thënë asë edhe një vlerë për njerët dhe që nuk do këthehen ma. Më nuk ka për të pasur Shqipëria në historinë e saj Hueda nëmër 2. Unë jam i qarë për këtë gjëllë, jam për në garantoj këdo. Dhe nga tjetër, përshon e kemë bëri kërkes bashkisë Tiranës, me pakte që mund të bënde Tirana për një Hueda,
një artiste si Ueda ishte të ndërtonte një bust ose një statuë në emrin e saj. Ne kemi folur me Bashkinë e Tiranës, Bashkia e Tiranës harxhon miliona, mbesoni mua, për një koncert për një DJ të qoftë të panjohur dhe preferon që qytetarët e saj që i kanë dhënë karakter këtij qyteti, na kanë dhënë jetë, na kanë zbukuruar jetën mbase momente. Anse, unë kujtoj shfaqjen e parë fare, më në dy dhe vazirë një shtunë. E dham disa plane. Dhe vizion për këti qyteti, këti shteti, dhe nga tjetër, Bashkia e Tiranës, shumë na ka kontaktuar, dhe thaj që po ta financoni juve ndërtimin e statujës, për ne nuk ka problem. Është e pa imaginushme, jo se s'mund të ndodhë, Hyrida ka patur dhe ka plot miq të pasur që edhe mund të paguajnë për statujën. Po mjafton ne të mblidhemi të gjithë nga pak dhe e realizojmë, nëse. Jam i sigurt. Ajo që unë shikoj është shumë sjellja institucionale, ajo që çfarë duam ne të lëmë, ne jemi gati të paguajmë një DJ të panjohur për një koncert te parku i Tiranës, aty afërsisht Skënderbej, dhe ndërkohë nuk investojmë për një statuj në historinë tonë të këtij vendi, të një zonë një tjarë zakonshme që ishte i vejta. Po, Gjimi? Nisem nga kjo që thot Altini, tani natyrisht në qofë se Bashkia e Tiranës ose nuk ka mundësit financiare, edhe mund mos i ketë një bashki dhe nuk është çudi që mos i ketë, atëre ne jemi gjithë njerëz që mund të bëhemi. Por unë nuk besoj asa të tjetërin që mendjet e Bashkisë Tiranës, ata që vlerësojnë kulturën, të mos jenë në gjendje të kuptojnë kontributin që ka dhënë Hueda dhe atë që Hueda ka lënë si artiste në këtë Shqipëri. Dhe këtu do doja pak të ndalesh, a? Pa tjetër. Ka shumë për të folur, në shumë sfera. Ka shumë për të folur, sepse Hueda, si që thate dhe ju e të Lina, është shumë përmasore si artiste. Dhe në gjithë shka, atë kontribut që ka lënë diku më tepër edhe diku më pak. Po të marim spektakli në tërsi, sepse ka qenë, po themi kërësish, ka qenë balerin dhe showgirl më tepër, ku dhe ka kënduar, unë kam kënduar bashkë me Hueda në disa herë në për shfaqet ndryshme. Hueda ka sjell në Shqipëri dhe leta themi një model të një artiste, të një showgirli, cilësore, me fantazi, moderne, sensuale, por asë një herë nuk arën në vulgaritet, nuk arën në rëndomëtësi. Dhe ndoshta në kohët e sotme, kur ky vulgaritet është bërë mbizotrues, për të mos thënë dhe më keq akoma është bërë normë që pa vulgaritet nuk të pranon ekrani, dhe kështu po edukohen edhe shihet më të e për të njerëzve nga ana tjetër, atëhere duke kujtuar, duke u qëndërzuar, duke i dhënë për masat e saj një artiste e si Hueda, ndoshta krijohet ajo pasqyra që edhe të rinjt. Edhe të rinjt. Po, problemi është tani që edhe të vjetrit po banalizohen dhe po rëndomëcohen. Ja, ose fotë gjithë në një kategori, e? Po, edhe, thash. Jam dakord, po pjesa me madhe duke cikur po infektohen. Po infektohen, po si shka edhe të rinjë që janë të përmbajrë, të janë të përkora, ashtu edhe ka të vjetër e të vjetëra që janë të përë, edhe me pjesët tjera. Pra nda kjo do t'ishte një, përveç nderimit që i bëtë asaj si artiste, për t'i more, sepse një vënd, një shoqëri nuk mund të krijoj identitetin e saj pa figurat të të së kaluarës. Aqë më tepër që Hueda nuk është dhe një kaluar shumë e largët. Për kundra, zje, shumë afert. Unë kam një pytje sepse e lidh nga vetja. Kur Hueda vinte në Shqipëri dhe linte takime me miqtë, dhe përpiqe i gjithmonë ti takonte pjesën më të madhe, të njerëzve që ajo kishte lidhje zemre, lidhje miqësie, unë e kisha, do shta më të shkurtër se sa ju njohjen më Hueda, ndikur e viteve 2005, në 2010 në Mosgaboj, ju shumë intensive, por ne ruanim gjithmonë, fatmirësisht. Cila është gjëja e parë që u kërkonte? Kur takonte të Gjimi edhe pastaj edhe Altinin duat të pyes. Dëshira e parë që të shprente kur vinte takonte, duat të shkoj këtu. Po nuk mund të themi, ajo sigurisht e kishte, shiko, ajo gjithmonë shprej me një humor, e kishte mënyrë komunikimi, dhe unë jam i bindur që ajo me çdo njeri kishte atë humorin e saj. Më kishte regjistrin e saj, të komunikimit me se cilin. Me mua
kishte atë të vetin, por një si të mund, një konstante e humorit të Huetës ka qenë ngjyra e kishte me gjithë. Ngjyra sa atë duket ka patur me gjithë këtë. Duket kjo ka qenë ajo e mbrusi për bashkët. Mbaj më një herë kemi kënduar bashkë atë këngën e Dalidas Bambino, atë avec tes cheveux si blonds, tu as l'air d'un chéri bon. Je ne parle français. Po, po, mirë, muzika njife. E kuptoj, patjetër, patjetër. Ju të dy si ka një moment që i bëja un duet, i thoja me këto flokët e verdh, ke pamjen e një angjëlli. Edhe më një herë fillonte, ja dhe flokët e mia të verdha, thoshte. Jo, për këtë këngë duhet i lyej, thoshte o Xhimi. Sigurisht. Kështu, kështu gjithmonë në këtë regjistër ajo e ka. Kishit një vend preferuar ku pëlqeni të shkoni të bashk ose kur them bashk me grupin që ju bashkonte shoqëror. Po simbas simbas periudhave, sepse në Tiranë ndryshojnë edhe vendet. Më nuk bëhet viti. Do të thotë 6 muaj, 8 muaj kalon që ngeli në vend, pastaj duhet të shkosh në një vend tjetër, se pastaj ai vend jo se infektohet ose e kuptoj. Jo nga pandemia, nga virusi, po infektohet socialisht. Nga cilësia e njerëzve që e frekuentojnë. Por praktikisht kudo ku un kam kënduar Huetën në mos 4 javë në muaj, kur ka qenë në Tiranë të paktën 3 vite, dhe gjithmonë ngrihej të këndonte. Ishte një moment që ai ishte edhe një moment që kluj, ishte një çast i një fërgëllime të madhe nga ana e publikut. Dhe pra bënte humor, të thoshte se unë dy këngë këndoj. Po. Që këndonte atë të Patricia Casa, të Momen ka mua, më duket edhe La Vie en Rose. Po, të Edith Piaf. Të Edith Piaf, sigurisht e bënte një version shumë latino, por kur fillonte pastaj në intro që të kërcente, aty ishte Paris, unë kisha afër edhe ndonjëherë mbetesh, në harroja të këndoja, harroja kur duhet futesha unë, sepse kur e shikon nga afër, arrin të perceptosh tër atë energji, atë rrezatim trupor që shpreh nëpërmjet trupit, por që në të vërtetë është shpirtëror, është ai talent, është ajo dhunti e madhe, është ajo nuk e di çfarë, je ne sais quoi, që pse e ka dhe pse i vjen ashtu në moment, dhe pse një herë e përçoi të tillë, e realizoi të tillë, dhe një herë tjetër e dha kret ndryshe nga ju e para. E kuptoj. Është improvizim, janë misteret artistit. Ndërkohë, Altin, juve bashkë kishit një event preferuar ose ndoshta një ritual që e bënit gjithmonë kur takoheshit me Huetën, kur ajo vinte së fundi në Tiranë pas zhvendosjes në Luksemburg ku la djalin edhe bashortin e saj. Në fakt, gjithmonë isha afër shpisime, më thënë edhe kishte kështu si pido, dhe që takojnë aty poshtë, le themi. S'ka nuk nëse duat për mëndem ma konkret. E kuptoj, e kuptoj. E di, duhet jeti njëti vënd, ku dhe unë vija herë pas herë e takoja, kur nuk ishte mundësi të lëviste. Munde. Po që, në fakt, me vitit kemi pas e kemi 2-3 vënde, flasë një të monë zona e qërës Tiranës, kuptore, sepse aty dhe Hanë Shmica e bëndë shumë takimeve, dhe ka qenë pasaj zyra, më thënë, shpesh vini, përse duke qenë që kishe projekte e saj, uleshin, bisedonin, ose planifikonin për shumë të hyrjet. Një gjë që në fakt të afem për Huetën, unë nuk besoj, më thënë të paktën akoma dhe i tani, që në Shqipëri të ketë një artiste, më thënë, këtë gjithash për pa diskutim, që të ketë bërë më shumë për filantropi, më thënë, për kauzat sociale si që ka bërë Huetën. Më thënë, gjdo herë që vitë dhe për te i të thash pjesët personale, e kuptoj, që është mangëri në rëzore, gjithmonë vitë dhe një projekt të gatshëm, do ndimojmë këtë grup për të bërë këtë gjë, ose të kam në plan, se Huetën pikturon dhe bëndë njësa pikturat tjerë sa konshme, kam një plan që do hap një ekspozit, ose në Luksemburg, ose në Paris, pasaj ka lëdhe në Dubai, në fakt, dhe ideja ishte që këto legët që bënde nga pikturë nuk ishin thjesht për miqërin e saj, por gjithmonë Huetën dhuronte pa fund për kauzat sociale. Kështu që juve edhe keni bashkëpunuar me Alo 116 në Moska, po? Pa diskutim, më thënë, Huetën, vetëm të thosha brenda një muaj, do më thënë që kemi punuar, thua e se shdo ditë bashkë, kemi pasë fushat tjarë zakonshme në mbështetjet e linjës telefonit të fëmijëve, ka gjeneruar, mos gaboj, minimum mund të keqen 7.000 euro,
vetëm nga shitja e pikturave të saj kuptohet dhe të kolegëve të saj që ajo një zot i madh e di se si i ka mbledhur, një zot i madh e di si sot në Shqipëri, më thënë, ishte një organizator e jashtëzakonshme, dhe unë mendoj dhe sot do më thënë që gjitha të piktura nga autor të njohur, ose nuk po flasim autor asesor ose person amator, po flasim piktor të njohur në Francë, le të themi në zonën frankofonse të Europës, ti sjellesh në Shqipëri, pa. Dhe sigurisht pasaj të bësh gjitha të fushat për të shitur që ato lekë të shkojnë për anë 116, është e jashtëzakonshme. Dhe këtë thash, këtë e bënte çdo herë që vinte në Shqipëri me pëtajnë dhe saj artistike, gjë që është, dhe thosha, është pjesa ati frymëzimit që duhet artin për gjithësi persona që i përkasin artit të bëjnë për, për kauzat sociale, më thënë. Në qose në një vënd normal, në le themi në Europë ose në botë, kjo gjë është diçka normale, në Shqipëri është e pa dëgjuar ende, dhe sigurisht ja ishtë na duhet e një ujejtë të thvendit gjitha këto barjera, për të ndërtuar vërtet atë imazhin e artistes, filantropistes, atë njeriu që në fund të ditës, edhe pse jeton jashtë Shqipërisë, i bëhet vonë për Shqipërinë, i bëhet vonë për shqiptarët, i bëhet vonë për fëmijë, për gra, për burra, pra, domethënë është e padëgjuar ende e sot e kësaj dite, po besoni Altin. Altin, unë të falenderoj shumë për gjithë çkandave për Huaidën, sot kur ngadje po edhe në vazhdim ka bërë 6 muaj që është ndarë nga jeta, dhe ajo që unë uroj dhe shpresoj është që të tillë njerëz të vinë në Shqipëri, sepse ka vërtet shumë nevojë. Paçka se ajo iku nuk kthehet më dhe është e pazvendësueshme për ne dhe të gjithë ata që e kanë njohur dhe e kanë dashur. Të falenderoj shumë. Ndërkohë, edhe një moment fundit, duke qenë se Altini ishte në zyrë dhe ka edhe angazhimet e veta, cili ka qenë një pyetje të fundit bashkë, përpara kësaj një konstatim. Dje më ka bërë përshtypje, ndryshe nga dita kur u mor vesh lajmi ndarjes nga jeta Huaidës Naj, sa unë kam mundur të shoh në rrjetet sociale përveç miqve të dashur, asnjë tjetër nuk kishte përmendur dhe nuk kishte kujtuar që u bën 6 muaj nga ndarja nga jeta. Kaq shpejt harojmë ne? Duke që kupim një bujt madhe, unda nga jeta ndodhi kjo, për 3 ditë. Shiko, këtë nuk dita them, sepse... Ose ndoshta nuk e kam hasur unë, ndoshta, pasaj shiko, sepse këto janë edhe një qikë, si temë në rikorenca, data, 6 muaj, një viti, duhet edhe të... Për shumë, unë vetë nuk jam i lidhur me kaj shumë data. E kuptoj. Në mund të jetë një njeri, natyri... Për vjetor, për shumë. E kujtoj vazhdimisht, e sjell, e kam në zemër, e kam në mendje, por data në vetvete nuk... Okej, okay. Ja, edhe këtu jam dakord, se ndoshta gjithë secili niset nga perceptimi. Plus atë që nuk është që u dha dhe një njoftim për shkakun që 6 muajt. Pastaj 6 muajt ne kemi të lidhur edhe me disa tradita pak familjare që janë duke kaluar pak arkaike. I quajmë një pjesë. Kështu që mund të jetë dhe kjo. Ndryshe nga përvjetoret, pastaj që është tjetër gjë përvjetore. Po, pastaj përvjetoret e artistëve, për shkakun sepse këtu kemi Huaidën si shoqe, pastaj edhe Huaidën si artiste. Atë duhet ta kujtojnë institucionet. E drejtë. Ato janë institucionet dhe në radhë të parë institucionet me të cilat ajo ka punuar më së shumti, aty ku ka qëndruar për një kohë më të gjatë dhe ka dhënë më tepër. Pyetja e fundit, sepse jemi në limitet e kohës, kur ka qenë takimi i fundit me Huaidën, me ty? Të shiko tani. Era e fundit në Shqipëri ka qenë kur ka festuar ditëlindjen e gjyshes, mos gaboj, kjo ka qenë era e fundit. Po, atëre kemi qenë edhe më që kam takuar, por shiko tani kjo mbetet edhe në një vagulldi, por unë do thoja komunikimi i fundit me të mund të ketë qenë rreth 2 javë ose 3 para dhe gjithmonë ishte një lojë, ajo siç e nisëm me bisedën me Huaidën, që ajo nuk e thoshte që ishte smur, por gjithmonë bënte një humor, një shaka në Facebook dhe ndoshta duhet të jetë diku atje ose në Instagram dhe unë i thoha që ja se presim të vijmë, she që të bësh ato, po prisni sa të vijë, unë thoshte se do ju mpleks të gjithëve atje. Më prisni, thoshte se do vi. Dhe kështu mbeti. Kështu mbeti komunikimi i fundit me Huaidën, që ajo do vinte dhe do gëzonim. Na jo bë angjëll. Mirë, Gjimi, unë falenderoj shumë që ishe në studio. Falenderoj unë juve që kujtoni dhe Huaidën. Pa diskutim, gjithmonë. Dhe uroj që në takimin e radhës të flasim për gjëra, pa diskutim që ishte e gëzuar, sepse kur kujtoni një njeri për gjëra kaq të mira që ka bërë, është e gëzueshme. Edhe është mirë kur njerëzit i kujtojnë për mirë, po do të flasim për librat, sepse ti je një përkthyes i shkëlqyer në një moment tjetër. Faleminderit. Faleminderit shumë, Gjimi.